Esmaja mallkon të dashurn, kthehet te burri por Gerti nuk mban më. Dhe jetuan përgjithmonë të lumtur. Kështu mbyllen përallat, të cilat kanë gjithmonë një fund të lumtur. Dakord, kanë mërzi, dhimbje, sakrifica, intriga, tradhti dhe lodh. Por ama, mbyllen me triumfin e dashurisë. Si në rastin e Gertit dhe Esmas, çiftit të dashuruar, të cilët kaluan për peripeci pa fund për t'u bërë bashkë. Për jetë të jetëve. Dhe në u kthyem sërish në urën vajgurore, për të vjuar historinë tonë, plot me tradhti, urrejtje dhe intriga e magjistrica. Siç ndodh gjithmonë në mbretërit e përallave. Për para komisariatit të policisë gjejm babajnë e Gertit të riut të dashuruar me Esman. Pra, rëmbimi i Esmas, e cila la burrin dhe vajzat për Gertin, nuk qenë ka mirë pritur nga familja e ti, të cilët mezi po presin t'i japin duar të fejuar së pa dëshiruar. Madje ka qenë babai i Gertit që ka komunikuar me kastriotin, burrin e tradhtuar, për t'ia kthyer gruan në shtëpi. Më pas ai nis të tregoje takimin e parë me Esman, këtu e 7 muaj më parë. Në momentin kur po mundohemi ta zbërthejmë këtë trekëndësh dashurie nga babai i Gertit, afrohet Esmaja, protagonistja e kësaj historie. Shihet qartë se marrëdhënia e çiftit të ri ka marrë një goditje fatale dhe për këtë dikush është fajtor. Skena është bërë vërtet surreale dhe shpesh herë komikes i lëvën një ndjenjë trishtimi, teksa sheh kastriotin që me të voglën në krah kërkon të shfaqësohet dhe pret vendimin që do të marrë gruaja e tij. Ndërsa flasim me kastriotin, aty afrohet nëna e Gertit, i cili është pak metra më larg, i mbrojtur nga policët. Por Esmaja ndërhyn edhe një herë duke shfryrë gjithë hinatin të familjarët e Gertit, të cilët po bëjnë të pamundurën ta ndajnë nga e fejuara. Situata është tashmë jashtë kontrollit dhe të gjithë po përplasen me njëri tjetrin. Ndërsa jemi në mes të këtij sherri verbal, një ambulancë hyn në oborrin e komisariatit të policisë dhe dikush na njofton se Gerti, i fejuari i Esmas, nuk ndjehet mirë. Në të vërtetë, nëse ka një strumbullar të gjithë çfarë po ndodh dhe që ka ngatëruar dynjan, është pikërisht ai. Prandaj e presim me durim derisa të përmirësohet për të kuptuar se çfarë ka ngatëruar kësaj here. Pra Gerti pretendon se është tërhequr dhe e ka flakur Esman në rrugë nga presioni. Por ne jemi të sigurt se po na gënjen përsëri, sepse në fakt ai është tërhequr vetëm nga frika e prindërve. Po ti e dije që ka ikur 5 herë nga burri dhe është kthyer prapë? Jo, nuk e di. Pasi e kemi lënë Gertin në kulmin e dëshpërimit, nga ana tjetër e rrugës janë Esmaja me kastriotin, të cilët po përgatiten për t'u kthyer në shtëpi bashkë me të voglën e tyre. Tashmë gruaja e re duket më e qetë dhe e vendosur për të ardhmen e saj. Dashuria nuk është ata jetuan të lumtur për gjithmonë. Ajo është thjesht fundi i përallave me princer e princesha. Dashuria është të dish ta përballosh jetën. Bashk, si familje. Me gjithë pengesat e peripecit, me gjithë hallet e shqetësimet e përditshmërisë. Dhe e rëndësishme është të dish të falësh.